Një grua nuk shkoi në punë për 2 javë për shkak të pikëllimit pas ngordjes së qenit të saj. 47-vjeçaria Wendy O'Grady u bën thirrje njerëzve që të jenë më të kujdesshëm ndaj pronarëve që u ngordhin kafshët. Qenin që i ngordhi asaj, i asoli burri i saj Mike si dhurat, pasi kishte pësuar 10 aborte, pra qenin me emrin Zak po e konsideronin si fëmijën e tyre. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Ai u bë zëvendësim i fëmijës për çiftin që nuk ishin në gjendje të kishin fëmijë dhe ky u bë një burim ngushëllimi për të dy. Humbja e Zak ishte një lloj si humbja e një fëmije, u shpreh gruaja 47-vjeçare. Zak ishte pjesë e familjes së tyre për plot 12 vjet, shkruan The Independent. As nuk mund ta shpjegoj pikëllimin, ishte e papërballueshme. Pas 12 vitesh që të mos e shija te dera, kur kthehesha në shtëpi, ishte shumë e vështirë, shton ajo. Gruaja bëri thirrje që të gjithë njerëzit që kanë përjetuar një dhimbje të tillë të flasin hapur, sepse është njëjtë sikur të humbi një anëtar të familjes.